Përshëndetje. Ambasada e Republikës së Shqipërisë në Athinë është kthyer në zyrë elektorale të Partisë Socialiste. Informacionet të konfirmuara, ardhur në Partinë Demokratike, bëjnë me dije për organizimin e një takimi të brëndshëm partiak në mjediset e përfaqësisë diplomatike shqiptare në Athinë. Duke shkelur çdo ligj shtetit dhe kod etikës, zyrtarët lart të Partisë Socialiste kanë kryesuar të shtunën në një takim organizativ elektoral brenda zyrave ku tema është e Republikës së Shqipërisë. Futja aty e flamujve dhe simboleve partiak është mjerim dhe përdhosje e idesë së shtetit. Përvecimi i simboleve kombëtar, hapësirave shtetërore dhe devijimi vullnetit të taksapaguesve shqiptar për qëllime partiake është një rekord i zi që nuk i bën derë asë një partije socialiste normale. Partia Demokratike dënon me forcë pranimin e takim dhe implikimin e ministres Mirela Kumbaro, sekretarit përgjithshëm Damian Gjiknuri dhe deputetit Lajer Duro, dhe u bën thirrje organeve përkatëse të hetojnë këtë shkelje flagrante. Partia Demokratike dënon gjithashtu një shkelje të dytë, caktimin e atasheut ushtarak Roland Berxhani si koordinator për zgjedhjet e Partisë Socialiste në Athinë. Përfshirja e një zyrtari, aq më tepër një atasheu ushtarak me punë partiake, cënon jo vetëm dinjitetin e forcave të armatosura të një vendi antar të NATO-s, por ul kredibilitetin e ambasadës dhe shtetit shqiptar të bashkëdhetarët tanë atje. Kthimi i ambasadës në zyrë me aneks të Partisë Socialiste është një atentat tjetër që partia në pushtet i bën shtetit dhe imazhit të Shqipërisë. Ju bëj thirrje bashkëdhetarëve tanë në Greqi të na informojnë për çdo kundërvajtje dhe problem të tyre atje. Partia Demokratike do ju jetë në krah. Faleminderit.